Guten Abend. Guten Abend. Wir suchen ein Zimmer. Oh, es tut mir sehr leid, aber wir haben kein Zimmer mehr frei. Oh nein. Das ist schon das dritte Hotel. Ich rufe gern für Sie das Karlshotel an. Das liegt sehr zentral. Ich weiß, da waren wir schon. Da ist es zu laut. Und das Hotel Quelle? Waren Sie da schon? Ja, da ist es zu teuer. Immer bist du unzufrieden. Unzufrieden, unzufrieden, unzufrieden. Sei bloß still. Si që ndoqet, çifti po kërkon një dhomë. Por në hotelin Evropa nuk ka më asnjë dhomë të lirë. Andrea propozon që të telefonoj për të pyetur në një hotel tjetër. Dëgjojeni bisedën edhe një herë. Në fillim Andrea thot se ati i vjen shumë keq. Oh, es tut mir sehr leid. Andrea thot se i vjen keq që në hotel nuk ka më dhoma të lira. Buri psherëtin duke thënë se ky është tashmë hoteli i tretë ku ai bashkë me gruan po kërkojnë një dhomë. Oh nein. Das ist schon das dritte Hotel. Me mirësjellje, ashtu siç takon një sportelisti, Andrea i ofron çiftit një mundësi tjetër. Un mund të telefonoj me gjithë qejf për ju Karls Hotelit, thot ai. Ich rufe gern für Sie das Karls Hotel an. Për ta bindur çiftin, Andrea thot se hoteli ndodhet mjaft afër qendrës. Das liegt sehr zentral. Por këtë buri dhe gruaja e din, pasi ata sapo kanë qenë te ai hotel. Gruaja mendon se atje ka shumë zhurmë. Laut. Atje ka shumë zhurmë, thot ajo. Da ist es zu laut. Andrea i pyet nëse ata kanë qenë te hoteli Quelle. Ishit atje? Pyet ai. Waren Sie da schon? Por gruas nuk i pëlqen as ai hotel. Atje është shumë shtrenjtë, thot ajo. Da ist es zu teuer. Buri saj është shumë i zemruar. A i thot gruas së ti se ajo është gjithnjë e pak naqur. Gjermanisht, unzufrieden. Immer bist du unzufrieden. Dhe natyrisht, ky është momenti i dur që eksa të ndërhyjë në bisedë. Ajo përsërit fjalët e fundit. Unzufrieden, unzufrieden, unzufrieden. Andrea hutohet, sepse tani duhet të merret me një çift që grindet dhe me eksën. Andrea i thot eksës të ri urt. Sei bloß still. Andrea i sugjeron çiftit që të telefonoj një hotel pensioni, në gjermanisht pension. Le ta ndjekim situatën edhe një herë. Çfarë thot Andrea për hotel pensionin? Ich kann auch eine Pension anrufen. Die Pension König. Und wie ist die? Sehr ruhig, aber nicht so zentral. Egal. Bitte rufen Sie da mal an. Moment mal. Wie kommen wir denn dahin? Ich kann ein Taxi für Sie bestellen. Und der Bus Nummer 40 fährt dahin. Der hält ganz in der Nähe. Na gut. Dann rufe ich jetzt mal da an. Andrea thot se hotel pensioni është shumë i qetë, por ai nuk ndodhet kaq afër qendrës sa hotelet e tjera. Le ta ndjekim përsëri bisedën e tyre. Andrea propozon që të telefonojë një hotel pensioni, në gjermanisht pension. Emri i hotel pensionit është König, që do të thotë mbret. Un mund të telefonoj edhe një hotel pensioni, thot ai. Hotel pensionit König. Ich kann auch eine Pension anrufen. Die Pension König. Gruaja interesohet se si është hotel pensioni. Andrea e përshkruan atë si mjaft të qetë, por jo kaq afër qendrës. Sehr ruhig, aber nicht so zentral. Kjo nuk duket ta shqetësoj bashkëshortin e gruas. Ai thot se për të është një lloj egal. Ai lutet Andreas që të telefonoj hotel pensionit. Egal. Bitte rufen Sie da mal an. Por përpara se Andrea ta bëj këtë, gruaja kërkon të di se si do të shkojnë ata të dy atje. Një minut, thot ajo. Si do të shkojmë atje? Moment mal. Wie kommen wir denn dahin? Andrea propozon që të thras për ta një taksi. Ich kann ein Taxi für Sie bestellen.
ai thot se ata mund të shkojnë atje edhe me autobus. Në gjermanisht, bus. Autobusi numër 40 shkon atje, u thot ai burrit dhe gruas. Und der Bus Nummer 40 fährt dahin. Andrea shton se autobusi ndalon pran hotel pensionit. Ai ndalon fare afër, thot ai. Der hält ganz in der Nähe.